Dua t'ju rrëfej se sikur po qëndroja mendoja kur po rrija se i bukur mesazhi, por mendoja se kush e dëgjon. Pastaj mendoja bukur. E dëgjojmë. Kush do ta vëjë në jetë këtë që dëgjoj? Pastaj mendoja, mirë. Kush do ta mbajë mend nesër? Apo kush do të mendojë sonte në shpinë e vet kur të shkojë, të gjunjëzohet, të lutet përpara se të flejë? Kush? Erdhëm, vëllezër dhe motra sot në kishë dhe u lutëm dhe thamë Zot na fol. Duam të dëgjojmë zërin tënd. Dhe dini diçka? Perëndia në rastet më të shumta flet nga kjo tribunë. Ne çfarë bëjmë? Ne si njerëz të Perëndisë, si të krishterë, të rilindur, të pagëzuar me frymë të shenjtë, çfarë bëjmë? Dëgjojmë, Zoti po vjen. Dëgjojmë, shofim se çfarë bëhet rreth e qark nesh. Bleva një arë. Më ler tani vëlla, kam punë. Më pëlqeu mesazhi vëllezër dhe motra sepse besoj se Perëndia don të na flasë sot që me të vërtetë të pyesim veten a e duam Zotin. Jo të duam me fjalë, por ta duam. Dhe dini, nëse e don Krishtin, disa thojnë se unë e dua Krishtin, e dua. Nuk vij në kishë, por Krishtin e dua. E, po nuk e don Krishtin kështu. Unë rri në shpinë time, sepse kisha është kështu apo ndryshe, thojnë gjëra të ndryshme, për, me të cilat nuk jam në dakord me ato që thojnë, ka ndryshuar, por unë e dua Zotin dhe jam i krishterë dhe kam marrëdhënie personale me te. Asgjë nuk ke. Asgjë nuk ke. Aleluja. Dhe na pyet sot më don dhe le të hapim fjalën e Zotit tek Ungjilli sipas Markut nga kapitulli 10 dhe paragrafi 17. Ungjilli sipas Markut kapitulli 10 paragrafi 17 dhe uroj që Zoti të na i hape veshët tonë frymëror, zemrën tonë frymërore, sepse sa herë që vijmë në kishë, fryma e shenjtë e dini se çfarë bën. Punon në zemrat që janë tradhtare dhe të prishura, në zemrat tona. Punon në to. Me, me, me mënyra të ndryshme, sepse zemrat tona janë tradhtare dhe të, të pabesa. Dhe fryma e shenjtë funksionon në ne të cilën nuk e shofim, ku nuk e ndjejmë shpesh herë. Ashtu sikur futemi ashtu dhe ikim, por fryma e shenjtë punon. Mundohet dhe punon. Por ti dhe unë dhe tjetri Të lexojmë pra nga kapitulli 10, Ungjilli sipas Markut, nga paragrafi i 17. Është historia e të riut pasanik. Tani kur po bëhej gati për rrugë, I doli përpara dikush me vrap. U gjunjëzua para tij dhe e pyeti, Mësues i mirë, çfarë duhet të bëj që të trashëgoj jetën e përjetshme? Dhe Jezusi i tha, Përse më quan i mirë? Askush nuk është i mirë përveç një të vetmi, domethënë Perëndisë. Ti i njeh urdhërimet, mos shkel kurorën, mos vrit, mos vidh, mos bëj dëshmi të rreme, mos mashtro, ndero atin tënd dhe nënën tënde. Dhe ai duke u përgjigjur i tha, Mësues, të gjitha këto i kam zbatuar që në rininë time. Atëherë Jezusi e vështroi në fytyrë, ndjeu dashuri për të dhe i tha, Një gjë të mungon. Shko, shit të gjitha ato që ke dhe jepua të varfërve, dhe do të kesh një thesar në qiell, pastaj eja merre kryqin tënd dhe më ndiq. Por ai u trishtua për këto fjalë dhe u largua me keqardhje, sepse kishte shumë pasuri. Atëherë Jezusi mbasi e hodhi vështrimin përreth, u tha dishepujve të vet, Sa vështirë është për ata që kanë pasuri të hyjnë në mbretërinë e Perëndisë. Dishepujt u habitën shumë nga këto fjalë të tij, por Jezusi foli përsëri dhe i tha atyre, O bij, sa e vështirë është që një të hyjë në mbretërinë e Perëndisë që kanë që mbështeten në pasurinë? Është më e lehtë që një deve të kalojë nëpër vrimën e një gjelbëre, se sa të hyjë një i pasur në mbretërinë e Perëndisë. Dhe ata u çuditën edhe më tepër dhe i thoshnin njëri-tjetrit, Atëherë kush vallë mund të shpëtohet? Por Jezusi duke i ngrit ngulur sytë mbi ta, u tha, Kjo për njerëzit është e pamundur, por jo për Perëndinë, sepse gjithçka është e mundur për Perëndinë. Atëherë Pjetri e mori fjalën dhe tha, Ja, ne lamë çdo gjë dhe të kemi ndjekur. Jezusi duke u përgjigjur tha, Në të vërtetë, po ju them, që nuk ka asnjeri që të ketë lënë shtëpinë, a vëllezërit, a motrat, a atin, a nënën, a fëmijët, ose arat për burrin tim dhe për për hirin tim më falni, dhe për ungjillin, që të mos marrë tani në këtë kohë njëqindfish shtëpi, vëllezër, motra, nënë, fëmijë e ara, së bashku me përndjekje dhe në botën e ardhshme jetën e përjetshme. Por shumë të parët do të jenë të fundit dhe shumë të fundit do të jenë të parët. Amen fjalës të Zotit. Dhe kur lexova vëllezër këtë pjesë, kështu do të jenë të parët do të mbeten të fundit dhe të fundit do të dalin të parët, sepse shumë të thirrur por pak të zgjedhur. U tremba vëllezër kur lexova këtë. U tremba sepse ne me hirin e Perëndisë jemi nga të parët. Unë jam rilindur në 97-ën, kam 28 vjet. Dhe ti, njësoj, ose edhe përpara meje. Falenderojmë Perëndinë. Dhe Perëndia na thotë vëllezër dhe motra se shumë të parët do të jenë të fundit dhe shumë të fundit do të jenë të parët. Dhe besoj vëllezër dhe motra, ngaqë jetojmë tani në kohë të fundit, në ditë të fundit, Perëndia don të na flasë. të na thojë disa fjalë që uroj të dalin, që kanë dalur nga një njeri të dalin të kuptojnë zemrat në zemrat tona se me të vërtetë Zoti vjen dhe ne rrezikohemi. Janë disa që thojnë se mirë, unë jam rilindur, jam pagëzuar me frymën e shenjtë, u pagëzova në ujë, mbaroi tani, mbaroi çështja ime. Jam i garantuar për në qiell. Por apostulli Pal thotë diçka tjetër, mbase thotë, do të marr pjesë edhe unë në ringjalljen e të vdekurvet. Kaq më tepër ne, vëllezër dhe motra. Dhe dini diçka, dhe na pyet me të vërtetë sot Zoti. A më don o biri im? A më don o bija ime? O njeri i Perëndisë? O peshkop, o dhjak, o punëtor? Të dua, po po ku je tani? Ku je tani? Fjala e Perëndisë na thotë se të parët do të jenë të fundit. Dhe të fundit thotë fjala e Perëndisë do të dalin të parët. Dhe ti ku je? Ku sillesh? E dini se kur njeriu ka shumë vite në një profesion, ndjehet me përvojë, se ka përvojë, llogaritar i sprovuar, e? apo ekonomist i madh, apo mekanik makinash me përvojë të madhe, apo arkitekt, apo doktor me përvojë. Vëllezër dhe motra, të, fun, të parët do të dalin të fundit. Dhe të fundit do të dalin të parët. Nuk lot rol përvoja që ke. Nuk lot rol njohuria që ke, sepse dhe fariseu, vëllezër dhe motra të dashur, kur u fut në tempull, ishte i pasur, i pasur në agjërime, i pasur në lutje, i pasur që të jepte lëmosha, kurse targambledhësi ishte i varfër nga ana frymërore dhe i shfajësuar nga tempulli, doli targambledhësi i penduari dhe i pasuri fariseu me përvoja, me vepra. Me gjëra që i njifte, na thotë fjala e Perëndisë se nuk doli nga tempulli fariseu i shfajësuar. Dhe e dini se besoj se Perëndia don të na sjellë sot që të vëmë mendjen dhe të kuptojmë, të mendojmë. Të mendosh mirë. Të mendosh çfarë? Kam të njëjtën frymë, të njëjtin zell, ashtu sikur e kisha në fillim kur besova në dashurinë e parë, kur Zoti më rilindi, kur besova fillimisht, apo ngarkesat e pikëllimit, të mërzisë, shqetësimet e jetës të kanë pllakosur dhe më pllakosën. Dhe kështu jetojmë në botën tonë dhe përfundimisht jetojmë në fantazi, duke thënë se e, po, jemi jam peshkop, jam dhjak, jam bari i kishës, jam punëtor. Po, por nuk kemi atë. marrëdhënien të besimit me Zotin. Vëlla, unë jam i vjetër, kam shumë vite në Zotin, e? Tani më jam në një moshë ku nuk mundem tani të dëgjoj të gjitha sa më thotë ku gjithsecili, skandalizohem dhe iku. Ku do të shkosh? Sikurse dëgjuam, ku do të shkosh? Ku do të gjesh kishën ku mban fjalën e Perëndisë? Ku do të gjesh enë të cilat japin mesazhet e frymës të shenjtë? Mesazhet e vërteta, jo gënjeshtrat. Jo, nuk prish punë vëllai im, nuk prish punë motra ime. Jeni shumë fanatik dhe shumë të egër. A nuk jemi? Të mëshiruar të Zotit jemi. Dhe ne nuk jemi të përsosur, të mëshiruar jemi. Por duhet që në këtë tribunë të themi atë që thotë fjala e Perëndisë, jo atë që thotë feja që i përkasim, apo të themi diçka që të kemi marrëdhënie diplomatike me të gjithë dhe ta kemi mirë me të gjithë. Le të mos jemi me asnjë mirë, të jemi mirë me Krishtin. Don vëlla, don motër. Të intereson që të besosh në një fe, në një kishë, apo të intereson të besosh në Jezu Krishtin të ringjallur, sepse Ai, Jezu Krishti i ringjallur, është i mundur që të çojë deri në fund. S'ka për të të çuar deri në fund as kisha, as vëllai Jorgo, as vëllai Spiro, asnjë vëlla dhe motër. Duhet, vëllezër dhe motra, që të jemi të zellshëm. Të zellshëm në fjalën e Perëndisë. Sepse e dini diçka, se do të futen dhe u futen shumë të rinj, shpirtra të rinj, të cilët janë përditë në kishë. Dhe ti, që je vëlla i vjetër apo motër e vjetër, ku je sot? Atë që tha vëllai pak përpara. Krerë të numëruar, sa jemi sonte? Vëllai është e premte, të mos, të mos çlodhemi, jo vëlla dhe motër. Eja, eja në kishë dhe pastaj shko dhe çlodhu. Eja të dëgjosh fjalën e Perëndisë. Eja se mos vallë fryma e shenjtë të punojë pak në zemrën tënde, në zemrën time, në mënyrë që të zgjohem, që të kuptoj se Zoti po vjen. Mos vallë se përfundimisht të kemi forcë të falim tjetrin dhe të mos jesh i mërzitur dhe i vërenjtur, sepse njerëzit që nuk janë mirë në zemër të tyre marrin një pozicion serioz. Vëllezër dhe motra dukemi, dukesh vëlla, dukesh motër. Dukemi sepse e dini përse, sepse jemi bij të Perëndisë, jemi të rilindur. Duket ashpërsia jote, Apo duket ajo gjëja tipike që bën, kështu që kur fryhesh, dhe kush je ti? Një person në farefisin tim tani në fund preku një një pushkë në trup të vet dhe u bë nami. Po, ç'është kjo? Nga ku doli kjo? Ditën tjetër vrap. Dhe përfundimisht mësuam se nuk është asgjë. Një një puçkërr e thjeshtë. Këto jemi. Aty ku trembemi dhe nuk është asgjë, e? Don të paraqitesh se je diçka më shumë nga që je. Aleluja. I riu, i pasuri. Thotë fjala e Perëndisë. Se ra në gjunjë përpara Jezu Krishtit dhe i tha, Mësues i mirë, çfarë të bëj që të trashëgoj jetën e përjetshme? Dëgjo tani, e, një i ri. Një i ri bëri pyetjen, çfarë të bëj o Zot? Dua të kem jetë të përjetshme. Se e dimë se të gjitha këto që përjetojmë këtu në këtë tokë janë kalimtare për pak kohë. Baba im 87, vjehrri im 93, unë 54. Ma kur kaluan të gjitha këto vite? Për pak je, o njeri i prishëm. Dhe dini çfarë, më kujtohet gjyshja e gruas time, që nuk na donte, pastaj na deshi dhe thoshte dhëndri më i mirë në botë më puthte duart dhe më thoshte më fol për Zotin akoma. Iku. Kush e kujton më atë? Kush e kujton më, më atë? Iku ajo. Vëllezër dhe motra do të ikim. Dhe të pyet Zoti, a më don? Nuk e di. Dhe nuk është tema të thuash i bukur predikimi. S'ka, s'është puna predikimit të bukur. Nuk është puna, s'ka të bëjë me këto. Edhe gomari e dim se si foli në dhjatën e vjetër. S'është të bëjë një gjë të bukur apo, por ka të bëjë sikur dëgjuam sot. Dëgjuam fjalën e Perëndisë, a më don më shumë nga të gjitha këto? Vallë, a do t'i mendosh këto fjalë në shpinë tënde? Apo do t'i shuash të gjitha sa dëgjove dhe të thua, hajde të shohim tani çfarë do të na thonë të dielën. Shkojmë të dielën të hënën dhe jetojmë pra kështu në botën tonë. Përse më quan të mirë, i thotë Jezusi, askush s'është i mirë përveç Perëndisë. Urdhërimet i din, mos vrit, mos vjedh, mos bëj dëshmi të rreme, mos ndero babain tënd dhe nënën tënde. Dhe duke u përgjigjur i riu i tha, o mësues, këto të gjitha i kam bërë që në rininë time, që në fëmijërinë time. Djalë i mirë ishte. Ashtu sikurse duket, ishte shumë djalë i mirë. Nuk ishte si të jetë, por jo, ishte me të vërtetë i mirë. Dhe unë kam një fotografi, vëllezër dhe motra, si katolik më kur isha 10 vjeç, ishin me me isha me kullare, me veshin, kur shkova ditën që merrej trupi dhe gjaku i Krishtit. Djalë i mirë isha dhe unë. Por nëse i nuk është puna të jesh djalë i mirë apo djalë i keq. S'ka të bëjë kjo. Ne njerëzit këtë shohim, djalë i mirë, djalë i keq. Tani problemi është a e don Krishtin? E don Krishtin? Aleluja. Dhe i thotë, Mësues, të gjitha këto i kam zbatuar që në fëmijërinë time. Dhe Jezusi duke parë atë, thotë e deshi atë djalë. Të don Zoti vëlla dhe motër. Na don të gjithëvet. Të don që atëherë kur dëshmove dhe the eja Zot në jetën time. Eja në zemrën time dua të të ndjek. Që atëherë kur të rilindi, që kur vazhdove të lexosh fjalën e Perëndisë që atëherë të don, dhe jo vetëm që atëherë, por përpara krijimit të botës akoma, sepse kaq e ka dashur Zoti ty dhe mua, në mënyrë se e ke kuptuar se çfarë ka bërë Perëndia për dashurinë që kishte për ty, dërgoi birin e tij të vetëmlindur që të shpëtohesh ti dhe unë. Unë, ngaqë e di se kush jam, e di se sa i pabes jam si puna Thomait që le... Unë emrin e kam Kristoforo Thoma, kam dy emra. Dhe i thotë Jezusi, një gjë të mungon. Shko dhe shiti të gjitha sa ke dhe jepua të varfërve. Dhe kështu do të kesh një thesar në qiell dhe eja dhe më ndiq, duke ngritur kryqin tënd. Më ndiq, ndiq Jezu Krishtin me kryqin në kurriz. Do të jenë të gjitha kollajshme, jo do të jenë të kollajta. Me kryqin në kurriz do ta hedhi kryqin, nuk bëhet. Nuk mund ta bësh një gjë të tillë. Është e lehtë ta hedhësh, jo, jo, nuk mund ta hedhësh, sepse është ky për ty ta mbash këtë kryq. Shiti pra të gjitha sa ke, pasuritë, sepse ishte i pasur ky. Dhe mbase nuk ishin të tijat, ishin të babait të tij, sepse ishte i ri në moshë. Dhe sikurse them, mbase ishte djalë i mirë, mbase mund të ishte, por ishte i mësuar jo fort mirë, donte dhe pasurinë, donte dhe jetën e përjetshme, por ja që nuk bëhet. Mbase të gjitha janë të mundshme për Perëndinë, sikurse na thotë fjala e Perëndisë, por është e vështirë. E vështirë është që njerëzit që kanë mbështeten tek pasuritë e tyre apo mbështeten në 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 shkollën që kanë mbaruar apo kanë mbështeten në atë që thotë se oh kush jam unë, jo jo, tek njerëz të tillë është e vështirë që të ndjekën Zotin. Më kujtohet vjehrra ime. Ishte pranë oxhakut. E vështirë, kurse vjehrri, një fshatar i varfër, Zot më fal, çdo natë, Zot më mëshiro thotë, Zot ki mëshirë për mua, them gjysh të lutesh çdo darkë që të jesh gati. Atë bëj, më thotë. Përpara se të shkoj të shtrihem për gjumë, them Zot më fal nga të gjitha. Dhe më bëri përshtypje se dini çfarë më tha, i kishte thënë Zoti. Ortodoks është, se kur do të ikte, kur do të iki, dhe më tha, e të të them diçka, më tha Zoti se në 2000, në 2026 ose në 2027 do të iku. A, çfarë thua po, tha, më tha Zoti. Ja të shofim tani. Aleluja. Falenderojmë Perëndinë. Dhe këtu ky njeri nga që i dëgjoi këto dhe sot vëllezër dhe motra dëgjojmë. Si dëgjojmë? I dëgjojmë gjysmë fjetur, sepse ekziston edhe kjo lloj. Gjysmë fjetur erdha këtu të me mikrofoni dhe ashtu të më vënë në gjumë, nxehtë është, të flej pak për s'mbarit jam. Pastaj në fund të ngrihemi të lutim dhe të iki të vazhdoj gjumin tim në shtëpi. Po, por si dëgjon sot? Apo mos vallë nga që foli Saqi dhe foli Kristofori. Nuk të pëlqejnë ato tani. Hajde të shih. Dhe Saqi të shih. Çfarë do të na thojë Saqi? Dhe Kristofori gjithnjë bërtet diçka bën le na na hiq me te, e? Le të vijë vllai Jorgo, vllai Spiro, Si dëgjojmë vëllezër dhe motra? Me, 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 me përçmim, me mos interesim, sepse të gjitha këto vëllezër dhe motra do të duken nesër pas nesër, jo nesër pas nesër, por sonte, kur të shkosh në shpinë tënde, do të kujtosh se çfarë tha Zoti. Që të mos e bombard, bombardosh mendjen tënde, kujtoje vetëm këtë. A më don? Mbi të gjithçka tjetër? Këtë ta kujtosh, kur të shtrihesh sonte në darkë të flesh dhe të mbyllësh sytë e tu. Këtë të kujtosh. Të pyet Zoti, a më don? A më don vëlla dhe motër? Dhe përpara se të përgjigjemi kësaj pyetjeje, duhet që të mendojmë. Sepse dhe ky këtu ishte një njeri që e deshi Zoti. Pa ndjeu dashuri Krishti për te. Po, por shikoni vazhdimin e tij. Por ai uli kokën për fjalët që dëgjoi dhe u largua i mërzitur ngaqë kishte shumë pasuri. Po sa gjynahe, çfarë bëri ai njeri, kishte Krishtin përpara tij. Çfarë të them? Nuk di çfarë të them. Kishte Krishtin përpara, fliste me Krishtin dhe përfundimisht çfarë bëri? Uli kokën, u mërzit, jo vëlla dhe motër. Ke Krishtin përpara teje dhe ti ikën i mërzitur dhe shkon i vërentur. E dini shpeshherë kjo më kap dhe mua në shtëpi kur kur kemi divergjenca me gruan. Mos kujtoni se është e kollajt gruaja ime. Po t'ja jep ju t'ja Jo, as unë s'jam i kollajt. Dhe kemi divergjencat tona dhe e dini çfarë thot. Thot, më thot mua se jam kokëshkret. Unë e di se polonezët nuk janë kokëshkret, por kështu më thot. Kur kemi divergjencat tona, mërzitem. Nuk bie dakord me ty, të lutem qëndro atje, mos më prek, të lutem larg. Nuk më don. Të dua, nuk është që nuk të dua, sepse është Zoti jonë në mes nesh. Dhe rri atje. Por gruaja ime është më e zgjuar, si ta them, më e bekuar, Dhe aty ku rrim, më afrohet dhe vazhdon të më gëllicojë. Dhe thot, a keni parë ndonjë polonez që gëllicohet? He, them, ik mor nga këtu, dhe vazhdon. Keni parë polonez të gëllicohet? E, aty nuk mund të jem gjithnjë kështu, nuk të flas, vazhdoj dhe qesh. Dhe kështu prishet ajo gjendje, ka gjetë mënyrën. Por tani ngaqë jam mësuar dhe di se do të vijë, them mos më hajde më kështu, të më gëllicosh, sepse nuk dua. I mërzitur iku njeriu me trishtim. Ja mendohu tani, të shtrihesh të flesh dhe të jesh i mërzitur. Ja fantazo të ikësh nga kisha i mërzitur. Përse? Sepse nuk është kështu, por është ashtu. Domethënë, nuk bie dakord me të tjerët, e? Vëllezër dhe motra, kemi fjalën e Perëndisë, kemi ungjillin e Jezu Krishtit që është i qartë, i shkruajtur në gjuhën e vjetër greke. Ma çfarë na mungon vëllezër dhe motra, të gjitha i kemi. Nuk është se nuk e dua gruan time, e dua. Nuk është se nuk don njëri vëlla tjetrin e don. Por e dini se çfarë bëhet? Është egoizmi, është krenaria, është kjo që mos m'u afro. Aleluja. Sepse nuk është kështu, por është ndryshe. Jo, është edhe kështu, është edhe ashtu. Pavarësisht se si do ta shohësh ti. Por e dini diçka, siguria jonë është të ndjekim të vërtetën e Ungjillit. Në qoftë se vëlla Jorgo do të vazhdojë të thojë gjëra që janë jashtë fjalës të Zotit, do t'i themi, eja vëlla, ma shpjego pak, nuk e kuptoj këtë kështu siç e the. Se kjo që thua, mbase, më fal se ti je shërbëtori i Zotit, ti je bariu i kishës, por nuk është kështu. Dhe vëllai është i detyruar ngaqë është bariu im të më shpjegojë me mënyrë të bukur. Aleluja. Dhe unë, mbase nuk mund ta kuptoj nga fillimi, por dikur do ta kuptoj. Do ta kuptoj plotësisht. E dini diçka, siguria jonë është uniteti i Frymës të Shenjtë. Thjeshtësia, përulja, aleluja. Sepse ajo që dëgjoj Kam diçka për shembull, thua. Asgjë nuk ke, egoist je. Kam një karakteristikë të bukur që i harroj gjërat. Nganjëherë them o Zot mos ta harroj këtë dhe shpeshherë them prit ta shkruaj dikun që të ta e, t'ia plasi ballit pastaj, e, por harroj dhe ta shkruaj pastaj, lavdi Zotit. Dhe thotë, Duke parë Jezusi, iu tha dishepujve të vet, Sa e vështirë është të hyjnë në mbretërinë e qiejve ato që kanë pasurinë. Ne nuk jemi nga të pasurit, por jemi të pasur vëllezër dhe motra në anën frymërore. Njeh fjalën e Zotit vëlla dhe motër. Njeh dhe ke e kupton se kush është Perëndia. Kujdes pra, je i krishterë me përvojë. Je një krishterë i pjekur, ki kujdes. Dhe u habitën dishepujt nga fjalët e tij dhe Jezusi iu drejtua prapë dhe tha, Sa e vështirë është për ato të që kanë pasurinë të hyjnë në mbretërinë e qiejve, aq sa është e vështirë të hyjë deveja në vrimën e gjilpërës. Por ato vazhduan dhe i thanë, dhe kush mund të shpëtohet? Dhe të them diçka vëllezër dhe motra, të gjithë jemi egoistë, të gjithë jemi krenarë. Dhe kështu hodhi sytë mbi ta dhe tha kjo për njerëzit është e pamundur, por jo për Perëndinë, sepse gjithçka është e mundur për Perëndinë. Edhe Pjetri thotë, ne i lamë të gjitha o Zot dhe të ndoqëm. Dhe thotë Zoti, në qoftë se lën shtëpinë, vëllezërit, motrat, babanë, nënën, gruan, fëmijët, arat, për mua dhe për ungjillin, do të marrësh 100-fisht tani dhe jetën e përjetshme. Aleluja. Pra vëllezër dhe motra, duke mbyllur, le të kërkojmë dhe le të mendojmë, sepse kjo është ajo që kërkohet. Nuk është që të kërkojmë këtu, këtu do ta kërkojmë, por të mendojmë në shtëpinë tonë, aty ku do të shtrihesh, se a je gati t'i lësh të gjitha për Krishtin? Vëlla dhe motër, unë i kam lënë, jam peshkop, jam dhjak, jam vëlla i vjetër, i kishe lënë atëherë kur u bëre, por tani të pyet Zoti, a je gati që t'i lësh të gjitha? Tani është Të premten lëre, të enjten nuk mundem, të hënën të shohim vetëm të dielën në kishë, të marrim trupin dhe gjakun e Krishtit dhe hajde mirupafshim. Kështu e ke nuk ke lënë gjë. Je i pasur, i ri, të pasuroi Ati Perëndi, Nuk u pasurove nga vetvetja jote, por të pasuroi Ati Perëndi, dhe tani luan në erë. Luan lek dhe shqip. Sepse ajo që na thotë tani fjala e Perëndisë, është se të parët do të mbeten të fundit dhe të fundit do të dalin të parët. Dhe Perëndia të na ruajë vëllezër dhe motra që të mos jemi të fundit përfundimisht. Ja fantazoje, e? Fantazoje vëlla dhe motër, ti që je i pari këtu. Më fal, më fal sot. I pari në pistë. Të gjendesh i fundit? Dhe të thuash më fal o Zot dhe një i ri që do të futet me zell, me jetën e përjetshme brenda tij, të dalë i pari. Aleluja. Po, por ai s'din asgjë, nuk prish punë se s'din. Edhe keqbërësi në kryq të Golgotës, gjithë jetën e tij njeri i keq ishte, por në mbretërinë e qiejve të hyri. Kjo është vëllezër dhe motra e mbretëria e Perëndisë, të të zellshmëve, të njerëzve që pendohen, të njerëzve që dëgjojnë, të njerëzve të përulur, jo egoistët, të njerëzve të cilët punojnë thellë në fjalën e Perëndisë. Te këto njerëz Perëndia thotë, njëqindfish do t'i marrësh këtu në këtë jetë, vëlla Jorgo njëqindfish do t'i marrësh në emër të Jezu Krishtit. Njëqindfish do t'i marrim. Të gjithë sa i, i kemi lënë gjërat për ungjillin dhe për jetën e përjetshme. Njëqindfish në këtë jetë dhe jetën e përjetshme në fund. Këtë e tha Krishti. Don edhe ti, nuk është e kollajt, nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë të përulesh, nuk është lehtë të falësh, nuk është e lehtë të jesh një i thjeshtë, një i krishterë i thjeshtë, që e studion shkrimin e shenjtë dhe rrëfen se nuk din asgjë. Nuk është e lehtë vëllezër dhe motra, sepse njerëz jemi. Por dini diçka, në qoftë se e kërkojmë, dhe e them përsëri, në qoftë se mendojmë përsëri në shpitë tona këtë mesazh të sotshëm, Perëndia mund të ndryshojë të gjitha dhe të na mbajë, të na mirëmbajë deri në fund që të hyjmë në mënyrë të pasur në mbretërinë e qiejvet. Jo si të varfër, por të pasur në mbretërinë e qiejvet. Të na thotë eja shërbëtor i mirë, sepse je shërbëtor, mos harro, ke punuar shumë vite në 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 arat e Zotit, e? Dhe të thotë çfarë bën tani, zgjohu. Përparo të thotë. Shko, ndihmoje tjetrin. Ndihmoje tjetrin që të mundet të qesh, të të simpatizojë dhe përsëri, jo se nuk të don, të don, por përsëri të jeni një. Sepse vëllezër dhe motra, Zoti don që të bëjë gjëra të mëdhaja në këtë shtëpi. Në emër të Jezu Krishtit. Amen.